Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo gjethe largon kolën, artritin, zbardhë dhe mbëtuaj dhe ju bën të dukeni më të rinjë. Gjethet e dafinës mund të shtohen në shumë pjata duke i bërë ato të shishme. Këto bim, aromatike përdoren gjithashtu për të përgatitur parfume dhe aroma. Pas të esencial, i përftuar për tyre ka veti të shumëta medicinale dhe terapeutike. Përdorimet e gjetës të dafinës në bukuri, ndihmon lukura të duken më të shëndechme dhe më të reja. Komponentët e gjendura në gjetët e dafinës neutralizojnë radikalet e lira të cilat Ki dihet tashmë që nëzisti në formimin e rudhave dhe vijave të hola. Ju mund të kryoni një trajtim në kushtet e shtëpist duke vendostur fityrën tuaj bë një i brik me avull ku pozdjeni disa gjethe dafinë në ujë. Relakson trupin dhe eliminon bakteret e këqia që shkaktojnë arom të keqe. Një banjë luksi dhe aromatike me gjete dafine të thata të cilat janë coptuar vetë vetiu në kavanoz e erzave ju garanton një përvoj të mrekulueshme spaje. Zbardë lëkurën dhe dëmbët, nëse doni një lëkurë më të lëmuar, thjeshtë të zdjeni dafine në ujë. Ujë i gjeteve të dafinës i përdorur për shpëllarje ju freskon lëkurën dhe gjithashtu përshpejton shpejton tharin e akneve. Përdorimi i një gjethe jetë të thatë dafine, dyher në javë për të masajuar dhe mbëtuaj, ju siguron një busqeshje më të bukur. Trajton në zbokthin dhe parandalon rënjën e flokove. Zjerja e gjetheve të dafinës në uj dhe shpëlarja e flokove me këtë infuzion pas ti të jetëftohur mba në largë zbokthin. Gjithashtu parendalon rënjën e flokove, mundet të masajoni zonat e skalpit ku ju kanë rënë flokët dhe me vaj esencial dafine ju do të shihni që prej aty do të gjeneroj flokët e rinjë që në lashtësi besoj se natyra kishte derdhur një lumë bekime shmbi dafinën, duke e bërë atë mbretëreshen e shëndetit të mirë. Qaj dafinave është pa dyshim, një tonik i mrekulueshëm dhe i pak me një ndikim të fort në stomak dhe gjithashtu kyqe dhe muskuj. Vlerat shëndetësore të qaj të dafinës përfshinë, Aftostin për të pastruar organismin, nga dalstuar plakjen, për shpejtuar shërimin e plagëve, po ashtu përdoret për të mbrojtur trupin nga bakteret, menadruar diabetin, për mjërstuar shëndetin e zemrës, zbutur inflamacionin, zgjidur problemet me frëmëmarjen dhe gjallëruar tretjen. Ndiqni këto këshilla dhe përgatisni. Qajnë tuaj të dafinave në shtëpi duke përfituar maksimalisht prej vlerave të ti. Qaj i dafinës funksionon shumë mirë, sidomos në rastet kur ju mundon. Provojni për disa ditë reshtë deri sa të përmirësohet gjëndja juaj shëndetësore. Qaj i dafinave në kushtet e shtëpis ju duhen 4-5 në gjethet të thata dafinë, një shkop kanel, një litë të ruj. Zdje një gjethet e dafinës dhe kanelës për një minuta. Lërën i tëftohet paksa për parës të tapini. Vlerat shëndetsore të dafinës, problemet me kolon dhe frëmë marjen. Vaj i gjetheve të dafinës mundet të përdoret për të lyrë kra për të kuruar disa nga problemet me frëmë nëse dhe nuk hasni, avullin e gjetheve të zdjera të dafinës do të ndiheni më mirë, avullin do të zbus sekrecione dhe do të shkateroj bakteret të blokuara në aparatin e frmëmarjes. Femrat shtadzën nuk duhet të përdorin vajnë e dafinës. Shëndetit tretës Gjetet e dafinës kanë një ndikim të fort në sistemin tretës duke nëzitur urinimin dhe sirje dhoj duke ullur nivelin e toksinave në trup. Dafina stimulon të vjellat në rastet se mund të jeni helmuar nga ushimi. Për mbajtjet organike të gjetetve të dafinës ndihmojnë me tretjen dhe që të sojnë stomakun apo zorët e trazuarat përmirëson shëndetin e flokëve. Nësë të dëshironi të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të hiqë një zbokëthin atë përdorni gjethet dafine, lajni gjethet në ujë dhe fërkoni skalpin e kokës pas larjes. Për bërstit kimik të dafinës do të heqë në zbokëthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë. Kundër inflamacionit Një nga vlerat më të qmuara të dafinës është aftësia për të paksuar inflamacioni në organizëm. Gjethet ka në përmbajtjën e tyre një element unik të një orësi par të në që redukton iritimi në kyqe ose në zonat të caktuarat të cilat mund të jenë prekur nga artriti. Shëndeti zemrës, gjethet e dafinës përmbajnë acid, kafeik dhe rutin, dy substanca që i përmjërsojnë shëndetin e zemrës. Rutini forcon kapilarët e gjakut në zemër në dërko që acidi kafeik largon kolesterolin e keqë dhe gjithashtu ankti dhe stresi dafina ka një efekt lehtësues dhe qëtësues. Së bashku me trumë zënë bërzi lokun, dafina nështë ka në përmbajtjen e saj linalol, një substancë e cila ul hormonet e stresit në organizëm. Hormonet e stresit që çlirohen në një periudhë afatgjat janë të dëmshme për trupin. Ndaj gjetet e dafinës të ndihmojnë të qetësoheni dhe në momentet më stresuese. Kundër diabetit, gjetet e dafinës kanë një ndikim të drejtë për drejtë në regullimin e nivellit të sheqerit në gjak, konsumimi regull i gjetëve ullë gjasat e shfaqës se episodeve diabetike. Si studimeve të shumë t'a është buluar se qetet e dafinës zvogëlojnë sheqeri në gjak dhe parendalojnë diabetin e tipit të dy të kënjërzit të cilët kanë probleme me zemrën, ajo mundëson në rritën e flokëve, zëvogëlimin e zbokthit dhe ndihmon në tretjen e ushqimit. Disa studime kanë zbuluar se gjetja e dafinës mundet të shkatëroj që lizat e këqia. E përdorur gjërstisht në mjekësin tradicionale, kjo barishte gjithashtu është një simbolin derit. Grekët e lashtë kur u rëzonin herojnë të tyre të luftës të olimpit me një kuror me gjethe dafine. Këtu do t'ju tregojmë disa nga arsyet përse ju duhet që ta përdorni atë më shpesh në jetën e përditshme. Kontrollon dhe përmirëson në zemrën tuaj. Dafina përmban në rutinë dhe acid kafeik. Këto komponime forcojnë muret e zemrës tuaj dhe ulin nivellet e kolesterolit. Nivellet e larta të kolesterolit mund të qojnë në kryimin e plakave dhe pse kjo mundet të shkaktoj një stul në zemrë ose goditje në tru. Trajton gurët në veshka, një studim s'buloj s'te qetet e dafinës mundet të ndihmoj në ulin e nivelit të ureazës në trupin tuaj. Kur keni shumë ureazë dhe kjo mund të qoj në zhvillimin e gurëve në veshka dhe problemet të tjera të stomakut. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!